Është veçanërisht knaci kur sjellim rrëfime të mira nga vendi jo. Realisht. Për treguar se këto lokacionet e mira që mund gjenden gjithandej Kosovës, shfrytëzohen për të realizuar filma. Nuk ka lidhje që shqiptar janë edhe regjisorët dhe skenaristi i filmit që ka filluar të gjirohet në Letnicë, po e mira është se filma po prodhohen dhe ne e dim para mirë që filmat e Kosovës kanë arritur të marrin vlerësime shumë të larta në skenën ndërkombëtare. Ndërsa filmi këtu vallëzohet me hijet, me skenar të Bashkim Hoxhës dhe regji të Pluton Vasit, vetë se ka filluar pra gjirimet në fshatin Letnicë të komunës së Vitisë dhe ishte ekipi radio televizionit 21 në këtë shesh gjirim të themi kështu, për të parë nga afër të gjithë procesin e punës dhe për të realizuar biseda dhe me aktorët që do të jenë pjesë e këtij filmi. Kanë filluar gjirimet e filmit Këtu vallëzohet me hijet, skenari i së cilit mbështetet në një ngjarje të vërtet të sjellë nga Bashkim Hoxha. Ekipi i filmit i udhëhequr nga regjisori Pluton Vasi pas Maqedonisë së Veriut erdhën në Kosovë për të vazhduar gjirimet. Shesh gjirimi i këtij filmi është vendosur në fshatin Letnicë të komunës së Vitisë, në kishën e këtij fshati. Kjo ka ndodhur për faktin se në film prezantohet historia e një vajze shqiptare të lindur në Shqipëri e cila që në vitet e 90-ta emigron jashtë vendit, por pas shumë vitesh, si gazetare, rikthehet në vendlindje për të realizuar një dokumentar për nën Terezën. Regjisori Pluton Vasi thot se gjirimi në Letnicë ishte i domosdoshëm për kompletimin e këtij filmi, përderisa rrëfen edhe pak hollësi për fabulën e filmit. Subjekti i filmit nuk do rritet dot në këmp, nëse nuk do xhironim në këtë kishë, sepse personazhi, një ndër personazhet kryesor që ka vjen nga shqiptarët që kanë ikur në vitet 90, vjen për të bërë një dokumentar për Nën Terezën. Dhe në biografinë e Nën Terezës, manastiri kisha Letnicës dhe manastiri Stublës janë ndër vendet stacione në historinë në biografinë e saj. Historia e personazhit kryesor pra e Florës, që e luan Rovena Lule Kuka, është vajzë një nëne, që është kjo vetë Flora është rritur pa baba, por vjen nga familje e vjetër austriake të luftës parbotërore. Është në vitet 1990-ikën dhe kur teksa jeton diku në Perëndim, vjen për të bërë këtë dokumentar për Nën Terezën. Dhe teksa vjen që do bëj dokumentari për Nën Terezën, përballet edhe me historira dhe të papritura që ka kaluar nëna e saj në periudhën e diktaturës në Shqipëri. Është një ndërthurje e të shkuarës me të tashmen që mbi shtrate psikologjike, fal edhe bashkëpunimit me Bashkim Hoxhën, me skenaristin, fal edhe me produksionin, është një sfidë. Rolin e gazetarës në këtë film e interpreton aktoria e njohur shqiptare Rovena Lule, e cila tha se është me fat që interpreton në këtë film që si pasaj ka një prej skenareve më të mirë shqiptar. Në fakt, unë ja them gjithmonë Plutonit, ky është një nga skenaret më të mirë që kam shqiptar që kam lexuar deri tani, edhe jam shumë e fat që jam pjesë e filmit, kështu që ka qenë një dëshirë e jashtëzakonshme për të punu. Ky është filmi i tretë i imi me Plutonin, kështu që ne njihemi edhe bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Është hera e parë që unë punoj me Erin, edhe sot kemi pas skenën e parë të dyja bashk, edhe jam shumë emocionuar. Ajo foli edhe për karakterin e saj në film, që si pasaj është shumë i veçantë zhvillimi i ti. Flora është një personazh, një gazetare, një fotoreportere që vjen nga jashtë për të bërë një dokumentar për Nën Terezën, prandaj jemi këtu në kishën e zonjës Letnicës, dhe rrugës duke zbuluar për dokumentarin për Nën Terezën, fillon të zbuloj të vërtetat e familjes saj, të shtëpisë saj, të prindërve të saj, të nënës saj. Çfarë e bën emocionale gjithë këtë? Të vërtetat që ja zbulon për familjen e saj, sepse vjen ashtu natyrshëm për të bërë këtë dokumentar për Nën Terezën, për të zbuluar sa më shumë për Nën Terezën, dhe duke zbulu për Nën Terezën, zbulon gjithë vërtetat e shtëpisë saj, gjithë vërtetat ato që ajo nuk i ka ditur kurrë. Në shesh gjirim takuam edhe një aktore tjetër shqiptare e cila tashmë është edhe në industrinë botërore të kinematografisë.
bëhet fjalë për aktorën Eri Shuka, të cilën keni pas rastin të shihni edhe në serinë e njohur britaneze Gangs of London. Eri tha se rikthimi pas 8 vitesh në Shqipëri për një projekt kinematografik e ka gëzuar shumë. Jam shumë e gëzuar që jam rikthyer me këtë karakter dhe me këtë grup produksioni edhe aktorësh. Jam mirë pritur, jashtëzakonisht shumë, është me shumë dashuri, është gjuha jote, është mendoj që ne kemi pak dobësi këtë pjesën e ardhjes në vendin ton. E shikoj pak si dobësi sepse ne do ngelemi gjithmonë të përmalluar, të dëshiruar që të kthehemi me projekte, me punë dhe me bashkëpunime. Aktorja Eri Shuka foli edhe për karakterin e saj në filmin Këtu vallëzohet me hijet. Unë luaj Mirjamin, është një karakter shumë i bukur, që kur mu dha skenari, më pëlqeu shumë, kur mu ofroa u gëzova akoma dhe më shumë, edhe nuk dua që të zbuloj historinë e saj, por është një karakter që flitet për pjesën para komunizmit. Ajo është një, do me thënë, është e huaj, austriake, me origjinë, jeton në Shqipëri dhe si që ka qenë ato kohë, pjesëtar të familjes të internuar dhe krijoi një opinion për këta individ, për, sidomos për Mirjamin. Karakteri është, ka qenë balerin, dhe vjen shumë bukur dhe historia e saj, e vajzës e saj pas periudhës së komunizmit. Jeta e saj tregohet në periudhën kur kushdo që dëshironte ta jetonte jetën, ta gëzonte, përgjohej, sulmohej, ndëshkohej dhe do ta shikojmë gjithë udhëtimin e Mirjamit para asaj kohe dhe pasi dhe pas komunizmit. Regjisori i filmit Këtu vallëzohet me hijet, Pluton Vasi, tha se është me fat që jeton në kohën kur jetojnë edhe aktorët të cilët ai ka përzgjedhur për këtë film. Është Karfil Shena, një ndër aktorët, do të thoshë unë më profesionist, ndër më profesionistët që kemi ne në Shqipëri, në Greqi dhe në vende tjera që ka xhiruar, është Eri Shuka, që është një ndër protagonistët e Gangs of London, të ndër serialeve që vërtet është në mod. Rovena Lule Kuki, sikur i dhe përmenda, është Aler Çeloaliaj, është një list aktorësh që në fjalë është Merita Çoçoli, është një list aktorësh që unë dhe jo unë, po kushdo gjithë, kemi fat që ata bashketojmë, qëllojmë në të njëjtën kohë dhe që rakordojmë gjërat në raport me psikologjinë e çdo personazh dhe çdo karakteri. Pra, historia e përzgjedhjes së aktorit nuk është histori gustosh, është histori se sa afër është për të bërë bashkë me regjizorin për të arritur qëllimit. Në këtë sens, lista e aktorëve që unë them, kemi fat, jam me fat që bashketojmë me këta aktor. Pritja që i është bërë në Kosovë ka bërë që aktorja Eri Shuka të ndjehet si në shtëpi. Më duket shumë e dashur, më duket mikpritse, pa fund, më duket shtëpi, më duket të jep dhe një pjesë të asaj liris që nuk di dhe si ta shpreh këtë pjesë. Ndjehem shumë rehat, ndjehem, kam shumë kënaqësi që të jem këtu. Producentja e këtij filmi, Vjolca Dedeji, tha se janë skenari dhe historiku i sukseseve të bashkëpunimeve të regjisorit Pluton Vasi dhe skenaristit Bashkim Hoxha, ato që e kanë shtyrat të besojnë në këtë projekt filmik. Skenari. Besimi im qëndron ke Bashkimi dhe ke Plutoni. Natyrisht kam besim, Bashkimi gjithmonë ka bërë punë të jashtëzakonshme, Plutoni ka bërë punë, unë kam punuar dhe e tjera me Plutonin, do të thëmë punë që kam pasur sukses, kanë të dy një simbios dhe mirë në bashkëpunim, aktorët i kemi të mirë, mungojnë ca lekë, po do bëjmë si do bëjmë.
por si ndikon mungesa e këtyre lekëve në realizimin e filmit. Sem që jam me fatë, sepse Plutoni është nga ta regjizor që gjetjen e ti nuk e bason ke parat. Natyrisht, paraja mund të bëja akoma më të mirë, paraja të regon shumë gjëra, do me thënë qofë në teknologji, në skenografi, në shumë element, në... nuk them për aktorët, sepse aktorët i kam të mirë dhe nuk kam pasion punën, nuk është se... Po... Ndikon, ndikon në promovim, ndikon në lobim, ndikon në shumë gjëra. Tashmë marrveshjet e para për shpërndarjen e këtij filmi janë arritur. Deri tani kemi mbyllur kontratën me kompanin IMTIS për të bërë shpërndarje në kinema në Ballkan. Kompania Gjermane që është dhe bashkë produse e këtij filmi, do të bëj shpërndarje në të gjitha filmat, në të gjitha vendet gjermanisht folse dhe jemi në negociata me një kompani italiane për të bërë distribuimin në pjesën tjetër të botës. Filmi Këtu vallëzohet me jetë është bashkëprodhim i Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Gjermanisë. Gjirimet për këtë film pritet të përfundojnë në fund të muajit prill.